Njëherë pasere në kujtimet e rinis, të punës, të gjishka që varë keni kaluar në Sazan, Pashaliman, Tiran. Pa dy shimë në moshën që kam sot në bigja 68, kam parësysh që i kthe në playback jetës të ndë, edhe mbase për të përgjyur dhe energjisë pozitive që kryonë emisioni juaj, me lejo të flas pak në gjuën e zopit. Edhe në pikën e parë për shumë të jetës ti me them që Uh, atë që Sabrigodo brigodo të këtë libri, ali pashtë ja ka vënë në gojë, ali pashtë të Jemi bitë e fatit. Uh, këtë e them parësu se, që kur kam lindur dhe dhejnë 18 të, të mëdhë vjeqë, asë një vendim të rëndësishën të jetës nuk e kam marrë E kam marrë printet e mi, e kam marrë si të thosh rethanat okay. në këtë pikë. Unë të rjetën kam qenë në zënë si mirë, për të mos të një shkërcëjur në të gjitha vitet. Jo, nëse do ta themi e themi se të ritjes. Jo, do ta braktis edhe Modestin. Do ta, sot do ta lëmë janë Modestin ose e lash për jashtë. Në regu, Në emision do ta them, do ta them këtë gjë. Por marovat të tetën edhe i mat nxitonë të çonte në shkolla Skënderbej për oficer fatëmirësish më ndimoj më maja. Ja themi pak publikut, më faqen dhe presja, atere kanë qënë fakultetet më të kërkuara, degët më të kërkuara, po, për shkak dhe situatës... Por shkolla së kënërbej filot e qënë basë klasës 8, e kuptoj. Pra 14 vjeqë, ishte para, si të thuash, shkollës bashkuar. Një kod, në nga që ishin dhe 6 fëmi, unë mund të ndimoj e familjen, po t'i kja dile nga forësa edhe relativisht bëshin 5.000 në rritje dhe unë isha i ushqyër, i, i veshmbathur në këtë okay. gjithë. Ma ma e ndimojmë, thë shiko se nuk bënë për oficer këj. Êshtë qamarok, dhe më thërë në aspektin e sajtë. Dhe u deshë, ndofta një fjallë me masë, unë të, të kaloj në Politeknikum në Tiran, në degën mekanike. Uh, faktikisht, përsëri një thënë e tjetë, thotë, fati jënë, karakteri jënë. Unë në Politeknikum isha shumë entuziasë, parës kam qenë gjithmon i dashur me shkencave exakte, matematika, mekanika teorika ishte shkëllqyër, por kisha vërshësi në Kovacan, në elementet e agjusteris të praktikës saldimi në këto gjëra, kur nuk e gjeta vetë vetën, dhe në kjo se nuk mora notën dhjetë, ishte se kisha notat të dopta në këto elementet dhe dola me mesataj në nëtë pikëtre. Oke, dhe ka prap një ratisit ashtë i marrë një këtë dretim? Dhe për sëri kërkova për ingjineri. Oke. Okay nuk më, më nëzorën për ingjeri, në atë kohë përsi, nuk mund të asgjide fakultetin, më thanë ka vetëm Akademia e Marinës në Vlorë. A, të themë të drejtëm, ishte, pra nuk isha mundësi zjevje, njeri u vjetë në vështësi, nëse nuk ka mundësi zjevje, gjithëse si përseri një, një thënje hebreje, thotë që aventurën mos e kërko kur vetë, po por e brënda qojë dhe i në fundë. Edhe më thashë që kjo ishte aventura ime dhe u praqitën Akademin e Marinës, madje me 12 ditë vënes, dhe hyrën në atë akademi, u dashurohën bas shkencës detare. E treta e vërteta, thuët, në këtë rast këmandat, mund të këtë mbase, qështu? Në base e vërteta, në po base dhe gjitha karakterin tim, hadia. Okay. Aty, do me thënë, të drejtosh një anje kërkon artë, kërkon karakter. Deti nuk pranon karakteret e buta. Në këtë kuadrë, unë u përkushtova kësa gjithë gje dhe gjithës dhashëm maksimumin tim të mundshëm dhe dola me medalja ari. Dhe si ka qënë uh, drejtimin e ishlin e sazanet, që atere po edhe sot ka teori mistike, që farë ka ndodhur, si është jetuar, si ka qënë jetesa në atë ishull që mbetet të edhe një kureshte e male publike, nuk e dipë se njerëzit ka gjithmonë dëshirë të dinë, ore si është jetuar atë, si. që kanë bërkëta njërës, uh, ku kanë banuar, si kanë banuar? Me një shtator të 74 unë e mërova oficer, zëvëndës komandant i gjujësit madhë, në Sazan. Ishte një emrim prestigios, uh, si shpërblim i diplomës që mora, por shumë i vështirë, qofte për moshën, Qoftë dhe për aktivitetin që ishte kretin bëllu, pra fjetëro një njështë e një vjeqarë. Edhe atere, komandant, ka qënë, uh, le të themi, një enigëm i tesa në Sazan, Shka, për ata Sazan në Sazan? Kiran? ishte një garnizon i mathu ushtarak Ok. Uh, du të kuptojmë, do më dhe kjo, uh, mos të këthejmë totalisht kësa je, ajo është e vërtetë marina shqiptare dhejnë vitet të djetë konkurantën me zde. Kur them konkurantën me zde me 3 milion, ne kishim 490, 22, 4 nëndese, 22-4 asilurus, 20 anije patrulluse dhe me 10 anije të tjera ndimuse të cilët të bëjnë një flotë stërmade. Të dhëmë sot që janë relike? Ah, shtër, shiko. Eshtë jo vetëm e relike, po ndaj anijeve duësia si ndaj njerëzve, jo barbarisht. Ndaj anijeve dhe sidomos ndaj njerëzve mbas e të dyshit, uh, si të sosh, politika jonë ërsjelë në barbare, do të sosha. Që të pregatisish një komandë të anje do të pak të në dhjetë vjetë. Dhe nuk ishte umbyllë Akademia Marinës, gjë që ishte me të vërte tragike, është umbyllë dhe sot, është me të vërte tragike dhe kjo, dhe uh, kolekte mi sotë janë kapiten të anjeve të huaja, pra jo me flamur shqiptarë. Parësvje se u detyruan që uh, flota trektare, flota luftarake, u shkatrua, u trajtua keqe mos më keqe, në një koqe me i kujdes të veçant të gjitha ato mund të shërbenin në format të ndryshme që shërben dhe sot. Komandant, ka disa pamje dokumentare gjirime që janë bërë për Sazanin edhe për jetesën atje, unë kam parë disa apartamente, ka që një jetë, po thuaj se ndryshë me këtë tiranës zyrtare? Absolutisht, i shiko. Sazanisht... A keni pas drita 24 orë? Dhe jenë të edhe dyshin, ne kishim vetëm 4 orë drita në 24 orë dhe 10 minuta ujë në 24 orë. Dhe si ka që kjo bashketes që duke të të mersh me për mua? Më mirë të themi këshu troq, këshu si shësht, për të kuptuar sakrificën e matë njërzve. Ma dje unë të thësha që në qofë se një nga rësut, unë e them pak me humor, po është vër e vërtet, që një nga rësut që unë e respektoj shumë zonjën time, bashortën time, është që e me mua në Sazanë pa fitron një, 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 një vajz nga Tirana, unë për dhe për humor i them dhe sot e kësa e dite, po si drejqin e erdhe, edhe alen dhe tisha unë, unë nuk do të vija. Dashuria, komandat, të është pra, pra, ajo që nga bënd të marim e dime pra, të bukra, por sa, si e gjetët zonjën, e erdhja jo në Sazan, u ju gjetë juve? Ajo, ajo, e erdhime, unë martuam në Tiran, po? edhe u këtë me, me familjen Sazan. Sazan i kishte rreth 130-120 familje ofiserës dhe nën ofiserës, pra ishte një fshat, juridikisht, që është fshat i Sazan. Dhe banorët ishin vetëm administrata ba, ban, e, e marinës, okay. edhe të, të, të ushtrisë okay. uh, artillerisë kundë e erorë, artillerisë bregjetare, këmësore, e këshumë e radhë. Pra e dedikuar notësish këkon... në këtë kuadrë. Një zonë ushtarake, një gani zonë u shtarake, kishte një mjetë që vinte, mjetë detar që të, uh, vite në mëgjes në në shtatë nga Sazani dhe në tre këthesh nga Vlora. Për rushimet, për gjërat, për të gjitha gjërat edhe për zhavorin. Okay. Këtë do silte, aty ishin të gjitha. E them këtë gjë për asyë se shmet vërtet një sakrifice e jashtë të zakonshme, për të bërë që vetëm një unitet familjar dhe shokiror, respekt mal për gjitha ta që kanë shëbyr në ishën sa zanit, me të vërtet kanë sakrifikuar sak... rinjën e tyre, jetën e tyre dhe meritojnë më, më, respektin maksimal, jo vetëm timit, në parësysë se unë, unë qenjës të gjasht vjeqë u bërë komandat të repartja atje, dhe me të vërtet, isha unë a i qënë, si të ndaja dhe shtëpit, në më thonë, kur për qiftet e reja që kishin, madhje dhe punojësit ju gjenin punë grave. Po si ndashin, bravo, si ndashin dhe tyrat, edhe zonja tua e të dashura, do duhet pa tjetër të futeshin në logjikën e... O, pa tjetër, pa se dhe, duhet punoni dhe, dhe të kryoni dhe... Po kishin oficinat, ekonomate ko për ishte, dhe kishin një shkollë të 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 do më thënë, e shkolle voglë, dveqare, e vogërë, të të veçare, kështë më susët, kështë dhe një roba kjefësi të vogërë, do më dhe që punoni dhe gratë të tjera. Këmë zhënë të jeta, komandant? E, shiko, jeta... Se që juve, më falë të në shëmë cinik, nuk keni kuptuar në e jetës, për shkak të një milion kufizimeve, ti the, dita, uj, ushimet, qëfar jetë jo? e ka që na jo? Kur më thonë, për shumë atë ka marë mali për sezanin, unë u thëmë, i përgjigjem, më ka marë për rinin time edhe sinqerisht, dhe thënë, edhe kur shkoj, dhe më thënë, e mi, dhe lindën atje në kuptimin, e, i vogli erdi 5 vjeshtë në Tiranë, dhe thënë, edhe a i thënë që më do Tiranë në muajtë, që në një e thënë, tu s'ka as deta as që fare. Sa zani <të> e shumë i bukur, e në malë, kur them shumë i bukur, në një pozicion geografisht, shumë të bukur, një det të papar, barëse si e 100 metra më rapa, sa është një do më thonë veriu dhe jugu është janë deti papar, ka pjesën uh, uh, lindore është njësoj si triporti. është të vërtet që klima është pak të që atje? Klima është mund të bësh 6 muaj plajsh. Dhe ju keni bërë 6 muaj plajsh? Edhe një të 6 muaj plajsh dhe shqy që e kishim uh -huh. këtë gjë, më rëthem për humor, sot në kushtet ekonomike që mund të jenë, Sazani mund të bët një jetë e përkryer. Ama, Sazani kërkon që ta duesh detin, do thënë, në vend të blesh një Mercedes, ble një një anje, do me dy dhoma e guzhin brënda, dhe mund të jetosht e të shëtësit shë gjithë detin e, për të para, si të suash, ta kesh dhe pasionin tëndë. Të. Do duhet ta kishë më ruajt ursa zanin edhe për këto emocionet të bukra njërzore si monument i jetëve të jetuara, e, nuk e di nëse enda është plot me relike, historie, po të Unë do të lutështë në këtë emisionin ka qëkur të, të mos, mos më prekni në gjërat më delikate tjetër jo, time. Jo, unë të prekme shumë respekt për të treguar... se pari, të... se pari, do të thëshat dhe më që është edhimshme abandonimi Sazanit në këtë përmë. Në është të qëllim? Mos të kryojmë, mos të gjejmë armiqë, tradhtar, kjo së më përqenë dhe kjo, një abandonim, një abandonim fjeshtë, një qëndrim ishëmtuar, do të thosha i politikit gjithë qeverive që kanë. Edhe sot i kësa dite, Sazani del tepër. Ne kemi qenë bitë 3.000 veta sot mund të jetohet për shumë mbi njëmi banor në kushet të shkëllqyra me nivelin ekonomik mesatar dhe një kosisht me ata që kanë pasion detin. Nuk mundet, dhe ma mu të bukura, mund të nërtojnë shtëpi të bukura, mund të jetohet shumë bukur. Po përse në këtë të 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 Tani, unë po të vetëm ka që deti është pasion. Okay. Mbase, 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 ne imi pak popull malsor, Uh -huh. të cilët na duke deti vetëm nga plajji, ta shikojmë vetëm të kërë restorantet, të, javë, restorantet, restorantet të ngërmi peshtë, freskë të freskët e këto gjërë, në fakt deti do edhe, edhe ta duash, edhe ta respektosh të gjë, edhe ti marrësh maksimumin e mundë të saj. Një kërësish kërkon dhe zhvillimin, po të shikoj si përfaqe detare e jona, është më bosh nga të gjitha, të hapish radarët, të krasosh radarët në brejtetit italian, greke, këto gjërë, gumëzhin mjetët detare, e jo është bosh. Zonjën të ndër që përshëndes edhe njerë edhe i dërgoj përqafime nga studio, tani në një kafe nësë të kishim tu uh, të tre, qëfar do t'i thoi nga ekrani ja vleti zëmër jetesa në Sazan? Cila është gjëja që a ka vleti më shumë? Në të bashkëtes plot vështirësi. Unë do thosha që po mos i vindhajnë Sazan jetë e ime do ishte kretë ndryshë. Do me thëmë drita e vërtet, pas ka qenë zonja jote, sa romantik, e fa, e ja, fanendor. se së pas taj komandantët nuk janë fare romantik, 4 orë drita, a kishin tha ermala, ama zonja ime më sodi drit, dhe kjo është gjëa me buku për da thënë në ekrane, për da përfunduar kështu. Dua ta përfundoj me dritën e zemrës tënde, të uroj shëndet, falim dhe i qështë në përgjallë, edhe... Nuk e di ne jemi dashuruar me serialet e Netflix, por si kur të bërin do serial për Sazanin dhe erojt e Sazanit, me siguri do të kishim uh, shumë shikur shmëri botrore. Shëndet e gjithë të mirat. Gjithashtu dhe juve. Do të shkëpute mi, ne do të akojemi uh, nesër në abëtës e pazitës, a doni të shkojmë në Sazan. Nëse do e regulojmë Sazanin, do të shkojmë edhe atje. Takojemi nesër, falim dhejtë.